Pas proteste se opozitës, si pas ta ulan të balës, shiet qëndrimi kundër reformës në drejtësi, e më konkretisht zbatimi procesit të vetingut. Nën kryetari grupit parlamentar të Parti Socialiste, thekson se bojkoti parlamentit dhe darje në rrug, ishte paralajmëruar nga opozita kohë më parë. Nuk është më çadër në funksion të interesave të një proteste, por është në një çadër në funksion të intereseve të atyre që duan të blokojnë ecjen përpara të reformës në drejtësi, ecjen përpara të Shqipërisë, po të kemi parasysh që ka prej shumë ditësh që këtu në Kuvendin e Shqipërisë ne presim prezencën e opozitës në Komisionin e Reformës Zgjedhore për diskutuar dhe për të miratuar së bashku për t'ia kaluar Kuvendin e Shqipërisë në seancë plenare ndryshimet në Kodin Zgjedhor. Vizitën e eurodeputetit Knut Flekenstein, raporter për Shqipërinë në Parlamentin Evropian, balla nuk e sheh as pak të lidhur me protestën e opozitës, apo me rolin e eurodeputetit si negociator për kapërcimin e ngërçit politik. Jemi njoftuar për këtë vizitë në mes të muajit dhjetor, sepse ka një praktikë të konsoliduar tashmë që menjëherë pas miratimit të rezolutës për vendin përkatës, në rastin tonë për Shqipërinë nga Parlamenti Evropian, zyrtarisht raporteri vjen në Shqipëri dhe autoriteteve kryesore në vend dhe aktorëve të tjerë vendimarrës u jep zyrtarisht, le të themi, atë rezolutën. Opozita përmes protestës së nisur të shtunën më 18 shkurt kërkon ngritjen e një qeverie teknike për garantimin e zgjedhjeve të lira. Por në reagimin e tij, kryeministri Edi Rama në komunikimin e avort theksoi se opozita nuk ka asnjë fakt apo provë, e cila tregon se zgjedhjet do të manipulohen. Përkundrazi, sipas tij, qëllimi i protestës është pengimi i reformës në drejtësi.